të fitoj të fusin dhe ta në shqiptar, kjo do të cilit dopsimin e faktorit shqiptar atje. Macedonia mund të funksionoj vetëm që ose faktorit shqiptar forcojt që të maksimalizoj numrin e deputetve në, në parlament, në kuvëndin e Macedonis, e mbi të gjitha, ajo që është më rëndësishme është që faktorit shqiptar forcojt atje duke vazhduar të jetë sa më prezent në kontrolin e institucioneve shtetërore, që nuk ka pasur kur në njërë më shumë se kaqë. Ka qenë pa imaginushme në 2001-shën, kur filloj lufta, të imaginoje që do të kishtë një kryeministër shqiptar në Macedoni. Sekretari parlamentit është më zhbër fakt, që pa. Është mandatin e dytë talatit. Çfarë do të thotë kjo gjë? Kjo nuk do të thotë shumë, sepse në zgjedhjet e ardhshme do të shikohen shumë faktor. Ekonomia, korrupsioni, gjithë të gjërat e tjera, dhe është e qartë që koalicioni që do jetë fitusi me fitusin, unë mendoj që ka përqenë vëmëroja në një anë, dhe të pjesa shqiptarë mendoj që prapë do tjetë bëllje. Do ketë një rritje të opozitës, por ende opozita është akoma e përqarë, akoma ki parasysh zhvillimet në Macedoni. Okay. 2016-ën kështë një besa, u bën dy besa. PDSH-ja për Xhaferit ka linë një tre parti. Edhe kryetari bashkisë Kostivarit nga PDSH-ja ka linur. Pra edhe Ziadin Sela. Është krijuar një parti prapë vogël tashi që është një deputet që është nga zona e Prespës, Arjaniti. Është nga BDI-ja ka ndalë 2-3-4 parti tjera, e fundit që ka dalë të shesh prapë nga BDI-ja. Pra, në Macedoni, më shumë se sa kush do fitoj, kryeministri Kosovës, apo i Shqipërisë, edhe kryeministri Shqipërisë ka ndikuar në përçare në shkuarën atje, nuk duhet të ndikojmë përçare, si që bëri Berisha në vitin 94, kur u nda për PDSH-ja me PDSH-ën. Por duhet të ndikojmë në bashkimin, sepse nevoja shqiptarve në Macedonisë është që t'jem bashkë, jo të ndarë. Unë mund të pranoj maksimumit 2 grupe, për në qofë sa të shkojnë me 3 ose 4 grupe në zgjedhje, unë mendoj që ajo çfarë do të dëmtohet është qenia dhe forca e shqiptarëve brenda Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kush mendoni që do jetë kryeministri i ardhshëm i Maqedonisë së Veriut? Se propozimi do vi nga BDI. Talat Xhaferi është vendosur. Është vendosur. Po, për 6